Regjizorët Sajmir Kumbaro e Piro Milkani kanë kërkuar sportelit unik për të drejtën e autorit të marrë ndrejtimin e kësaj zyre si pas hodzimit të Ministrisë të Kulturës. Kënë ndryshim bët pasi për më shumë se 2 vite 182 kine asët që përfajson nga forumi mbrojtjës për autorët e audio-vizualit kanë marrë vetëm 700.000 lektorin, duke bërë që artistët të paguen nga 1.000 deri në 3.000 let. Do nga 120 milion që ishte djerë e njerëzë, atyre 7 milion. Unë duhet i apis me i 8.000 lek vjetëra. Ma kanë ngarku mu si FMA, jam mund drejtori ekzekutiv i Suadës. Ne, si forum i mbrojtis autorve të audiovizualit, në ato tre vjetë, e pranuam këtë loj skeme, duke menduar që këfë portel unik do grumullojmë shumë, për fat keqë faktet flasin që sot jemi shumë më keqë se sa ishim para tre vjetës. Duke kërkuar transparentës, kine asë të shkua në zyrën e sportilit unik për të komunikuar me drejtuesin e lirë puto, praj nuk ishte i pranishëm da i shqetsimin e tyre e bon publik. Kërkojmë që në këtë situatë, kura ju e mori suadën me 350 milion lek të vjetra, të në bëj një transparent të në tregojë ku kanë shkuar këto para, kur ne si forum me 182 antarë, për dy vjetë kemi marë 700.000 lek të reja. Në mërë të sportelit foli drejtori teknik e Elton Kalfa, i cili e sasë janë të hapur për auditim, por se nuk përgjigjet për drejtorin ekzekutiv.